Që s'kesh një gjendje të dalloja, ku fillon dhe ku mbaron ministri na kryeministri? Na kryeministri. Zotri ministra, kur vini këtu në parlament, duhet mendoni që si një kryeministri vini për të dhënë llogari. Dhe jo të shihni pas thirrjes që u bëri kryeministri. E dëgjova ministrin e energjetikës dhe atë të brendshëm, dhe janë përfshirë në aksionin që ka shpallur kryeministri. Qeverisja nuk bëhet me aksion. Qeverisja bëhet me qeverisje çdo ditë. Ç'dua të themë? E morë të fjallet folë në 15 minuta këtu, të dy ministrë. Zotrej, para, si gjithash, sistemi energjik vuan për drejtim. Vuan në keq menaxhimi, vuan për administrim. Janë 2200 e 52 elektricistë që ka sistemi. Qa me ndoni që këto lidhjet e jashlishme nuk i kam bërë këta 2252? Absolutisht i kam bërë këta. Po qar me ndoni që po bëjmë, që po zëmë hajdutët, duke lënë hajdutët që kanë shkaktuar këtë humbje në punë? Kjo është reforma që duhet bëjë sistemi. Prandaj ju, zoti ministër, kur të vini këtu, para parlamentit, pavarësisht se s'është opozita, jemi ne të majorancës, do të kërkojmë llogari për këto tregus. Kush ka ndjekur shifrat e njerëzve të akuzuar për vjedhjet e energjisë, apo e njerëzve brenda kompanisë të akuzuar për bashkëpunim në vjedhje, mund ta verifikoj fare lehtë se operacioni nuk ka filluar tani si një aksion apo si një hap i parë. Operacioni është një përshkallëzim i një procesi të nisur që ditën e parë që është marrë kompania në administrim. Faktikisht, unë ju jap një shifër. Kjo kompani në këtë administrim në një vit ka prerë mbi 600.000, mbi 600.000 lidhje palishme. Janë disa punonjës kompanisë të arrestuar në këto 3 ditë.